shkruan Poli Hoxha. Është konstatim fatalist historik që ditën e rrëzimit të monumentit të diktatorit Hoxha të bësh një bilanc të enverizmit mes nesh. Fryma, metodologjia e tij për të mbajtur pushtetin me çdo mjet në rrethanat e demokracisë dhe pluralizmit, ka vdekur apo është ende gjallë? Busti ju bë skrap, trupi është konsumuar si ushqim për krimbat me kohë aty në sharr, por shpirti i enverit demokratik ka gjetur trupa nëpërmjet të cilëve vazhdon misionin e tij. Ka qenë mes nesh për 32 vite plot dhe vazhdon të rezistoj me të gjitha mjetet makiaveliste që di. Nuk po merremi këtu me Edi Ramën sepse prej kohësh ai nuk e fshehet që metodologjia e tij në kalcifikimin e pushtetit personal në habitatin e demokracisë është ajo e diktatorëve të maskuar si modern. Elimino kundërshtarët, bli kur të duhen, shantazhoj me të kaluarën, me cene, mëkate, dosje, përqendro të gjitha pushtetet e grushtit yt, ngri kultin tënd dhe kur mos haro se qëllimi justifikon çdo mjet. Më 20 shkurt të vitit 91, shqiptarët çliruan veten e tyre nga zinxhirët e pushtimit më barbar të mendjeve, shpirtrave dhe lirive të tyre. Ata me zvarritjen, prerjen e kokës së shtatorit të diktatorit, i bën gjyqin publik antikrishtit të historisë së tyre, tiranit, por 20-ta është dhe dita e shembjes së busteve të gjalla. Këto fjali ka shkruar Sali Berisha, plot 31 vite pasi u fut dhe mori frena televizjes demokratike të shqiptarve, dhe vazhdon që ta mbaj peng dhe në agoni permanente. Flet për shembjen e busteve të gjalla 3 dekada më parë, ndërkohë që veti ka mbjerë demokratëve dhe shqiptarve si një monument madhështor i tranzicionit korruptiv dhe kriminal. Pas shpalljes non grata dhe përjashtimit nga grupi parlamentar më pas nga Partia Demokratike, thelbi nuk ishte largimi nga skena e individit dhe politikanit Sali Berisha, por vrasja e berishizmit. Çfarë është berishizmi? Everizëm në kushtet e tranzicionit dhe të një demokracie hibride. Mjafton të bësh listën 32 vjeçare që nga themeluesit e PD-s pa përjashtim dhe çdo individi i cili ka tentuar të fusë frymën perëndimore në PD, masakër me të vrarë, të përjashtuar, të internuar, të denigruar deri në asht dhe shpesh edhe fizikisht brenda partisë, nga Berisha dhe berishizmi, edhe enveri vet do të ishte krenar. Shihni edhe sot si trajtohet mendimi ndrysh apo kundërshtari politik nga berishizmi, enveri ndoshta do të ndiejë inferior. E vërteta është që Sali Berisha 32 vite më parë nuk e vrau enverin brenda vetes, përkundrazi e sofistikoi, por trash në fakt, në kushtet e demokracisë. Ky Sali me enverin përbrenda krijoi rrugës liderin, kulti Berisha, të cilin me mënyrat më bizantine dhe djallëzore e ngjizi brenda trupit dhe mendjes së shumë demokratëve ndër vite. Fatkeqësisht sot kemi një enver në trupin e Berishës dhe Saliun brenda trupit dhe mendjes së një pjese të demokratëve, lëngimi i Partisë Demokratike. Edhe i PS-s nga ana tjetër, në thelb ka pikërisht këtë shkak. Saliun me enverin brenda, jo vetëm ata që janë bashkuar foltores, por as shumica e atyre që kanë dalë hapur apo indirekt kundër Berishës brenda PD-s pro-perëndimore, ende nuk e kanë vrarë. Për 3 ditë rresht që nga e shtuna deri ditën e diel të javës që iku, Lulzim Basha u shfaq për festën e pavarësisë së Kosovës në shumë televizione. Dalja e tij publike pas të paktën 13 muajve krijoi një kontrast verbues me daljet e përditshme të Sali Berishës, Edi Ramës dhe enturazheve të tyre. Këta nxin dhe ngërçi që u shkakton për politja për mbietese e verit që kanë brenda, u reflektohet e retorika e egër denigruese, sytë e kuq dhe fytyrat e vrerosura, gjithmonë në ngërç. Basha në kontrast të plot, shkëlqente dhe përhapte një paqe, që duket sikur e ka gjetur më në fund, të paktën për veten dhe familjen e tij. Ky shkëlqim, kjo paqe, të kujtojnë gjendjen e atyre individëve, pasi kanë kryer me sukses të plot një seancë egzorcizmi. Për ata që nuk e dinë, egzorcizmi është një praktikë fetare ose shpirtërore për dobimin e dëmonëve, xhindve ose entiteteve të tjera shpirtërore keqdashse nga trupi i një personi për të cilin besohet të jetë i pushtuar prej tyre. Nëse ju kujtohet, Lulzim Basha pasi nisi aksionin për çmontimin e berishizmit nga PD, tha se që nga dita e parë që u zgjod kryetari i PD-s deri ditën e përjashtimit të Berishës nga partia, kishte qenë në një gjendje dualizmi. Nuk donte shumë mend për të kuptuar se po thoshte që brenda Lulzim Bashës, me hira pa hir, kishte gjetur strehë një Berish i cili nga ana e vet kishte përbrenda një enver. Koha do ta tregojë nëse Basha e ka kryer të plot egzorcizmin e tij dhe ka vrarë dëbuar nga vetja përfundimisht Berishën që ka enverin brenda. Çështja është që këtë proces, sado i dhimbshëm qoftë, duhet ta bëjnë të gjithë demokratët, veçanërisht ata properëndimorë të cilët vërtet po i qëndrojnë përballë berishizmit, por ende mbajnë përbrenda Saliun, po nuk vran Saliun që kanë brenda. Atëherë le të vazhdojnë të bashkëtojnë me enverin e gjallë dhe t'i gëzojnë çdo 20 shkurt bronzit që hoqën zvarr. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.